Është thënë se hieroglifiku O është dielli, por nuk është thënë se hieroglifiku D është gjysma e tij. Hieroglifiku D në çdo rast, në çdo rrethanë, në zanafillë, do të thotë darje, ndarje, ose më thjesht, da. Por vë re, hieroglifiku A është ofruar thjesht për të përcjellë pastër qartë kuptimin, domethënien e hieroglifikut D. Përndryshe, sapo kemi ndërtuar, ofruar një fjalë tjetër. Për më shumë, libri Gjuha hieroglifike dhe ndiq profilin. Kujto, faktet nuk janë opinion.